Mirëmbrëma gjithëve të nderuar teleshikues, sonte në Repolitics do të flasim për një temë mjaft interesante. Ka të bëjë me median, është mjedisi ku ne punojmë, po padyshim një mjedis që afekton mbar shoqërinë tonë, jo vetëm shoqërinë, politikën apo edhe më gjërë. Pikërisht për këtë temë do të flasim sot, për disa fenomene të medias, si për shembull lajmi bombastik që po gjen gjithnjë më tepër përhapje. Marrëdhëniet e medias me politikën, sa ka ndryshuar media shqiptare ndër vite, të gjitha këto tema do të i trajtojmë me një panel të nderuar të ftuarish, duke nisur së pari me profesor Artan Fugun, akademik. Mirëmbrëma, mirëserdhje profesor. Kënaqësi të kemi në studio. Edhe për mua. Gjithashtu është në studio me ne Carlo Bolino, gazetar dhe botues i Report TV. Mirëmbrëma Bolino, mirëserdhje. Mirëmbrëma. Gjithashtu kemi të ftuar Ilir Yzeirin, gazetar, analist, por edhe pedagog i shkencave të komunikimit. Mirëmbrëma, mirëserdhje. Faleminderit, mirë u gjeta. Kolegu Gjergj Rëbara nga agjencia BIR, mirëmbrëma, Gjergj, mirëmbrëma, mirëserdhje. Mirëmbrëma. Do doja ta nisja së pari me Carlo Bolinon, i cili para pak ditësh ka bërë në fakt një shkrim në lidhje me atë që cilësohet lajmi bombastik. Çfarë është një lajm bombastik? Është një titull shumë i fortë, por me përmbajtje shumë të dobët. Ky fenomen ka qenë në kritikën e tij dhe ne do të kemi mundësi ta nisim me këtë debatin. Ndërsa shohim edhe në ekran është një foto të cilën unë kam zgjedhur, është një foto e marrë nga interneti, lajmi me një bombë brenda, por që në vetvete nuk shpërthen asgjë. Ky ka qenë thelbi i mesazhit, Bolino? Po, bomba e para unë mendoj që është referohet më shumë për bota e media, më shumë se sa për një lajme. Për situata aktuale të media në Shqipëri është në një kriza unikale, dhe kjo për disa arsye që ndoshta sot mund të diskutojmë bashkë, arsye ekonomike, patjetër, arsye ekonomike, arsye politike, po edhe arsye profesionale. Pra mund ta themi që media sot, ta nisim me kryefjalën media sot është në krizë? Do ta heqim pikëthyetjen? Absolutisht po, sot media është në krizë, kam shumë gazeta sa gazetare, se mund të shprehim në forma sintetike, dhe kjo mungesa e mundësi për të seleksionuar gazetari nga plana profesionale, se ka një kërkesa të jashtëzakonshme, ka 2000 portale web, ka 80 televizionet, ka 35 gazeta kombëtare, secili nga këto media kërkon gazetare, por nuk ka kaq gazetare në treg, ose të pak nuk ka kaq gazetare profesionistë në treg. Rezultati që ne jemi detyruar, unë jam edhe botues, jam gazetare në radhë parë, por jam edhe pronari e televizionit që tani jemi këtu sot në Report TV, dhe ne jemi detyruar ta marrim në punë shumë shpesh gazetare që nuk respekton ato kushte minimale që në një tregu normale kërkohet. Unë ka qenë drejtori la Gazzetta del Mezzogiorno në Italia, mi vinte Silvia me 4 mastera, dhe unë ishte detyruar ta refuzoj pse nuk ishte mundësi për të marrë në punë. Tani këtu në Shqipëri, për fat i keq, për situata e çuditshme që është krijuar, nuk ka kjo lloj seleksionimi. Dhe rezultati janë media që kemi përballë, që kanë humbur vlera më madhe që kanë një media, që është kredibiliteti. Kjo është problemi kryesor për të cilën unë mendoj se media përballet me mungesë kredibiliteti. Mungesë kredibiliteti pse ka mbrapa mungesa e profesionalitetit. Zoti Fugaj, si e shikoni, është në krizë media sot dhe nëse po, cilat janë shkaqet? Unë njerë desha të komplimentoj zotin Bolino për atë shkrimi që ka bërë. Po, ne kemi mundësi që edhe ta lexojmë pjesë, po pak më vonë, ndoshta pikët më pikante, po? Më pëlqeu shumë shkrimi, për arsyen sepse në atë incidentin e zotit kryeministër me gazetarët, pati një tendencë që është edhe e kuptueshme që gazetarët të merren në mbrojtje si disa të mirë që janë dhunuar në një çast caktuar. Analiza që unë siç e kuptova ishte që zoti Bolino kaloi përtej asaj dhe analizoi që pse ky tension është asimetrik. Kemi gazetarë të cilët rrinë edhe gjithsesi janë detyruar të pësojnë edhe një lloj diskursi verbal që nuk për mua nuk ishte adekuat, por kjo është një çështje tjetër. Nga kjo pikpamje realizmi më pëlqen përtej sentimentit. Dhe kjo unë e gjeta atje, më pëlqeu fort. Tani, kur vjen puna për krizën apo jo krizën, sigurisht unë pajtohem me këtë, por do të thosha që
unë vi nga një institucion, si që është Departamenti I Gazetarisë dhe Komunikimit I Universitetit të Tiranës. Ne prej 4-5 vjetësh kemi studime të cilat financohen edhe mbështeten nga autoriteti medias audiovizive me oponencë ndërkombëtare dhe kemi të dhënat tona për këtë. Edhe I ballafaqojmë dhe me një lloj literature dhe në një formë mënyre dhe me krahasimin e mediave në Europë edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Kaq për këtë, dua të them që gjykimi im, që është personal, nuk është I institucionit, nga këto të dhëna është pak radikal. Unë jam duke thënë këtë gjë dhe e mbroj fort dhe e tund këtë sjelljen e alarmi që sistemi I mediave masive, informacionit masiv, pra informimit qytetarit, pra dhe I kulturës, më gjëra akoma, I industrisë krijimit në Shqipëri është në atë pikë ku për mua po shkon drejt një kolapsi total. Dhe unë kam frikë që në atë gjendje që është shtypi në letër sot, nesër pasesë do jetë televizioni linear. Që do thotë, mua më duket që operatorët në tregun shqiptar që sot kanë investuar në televizionin linear me programacion, ose do të zhvendosin strategjitë e tyre të biznesit, ose po vazhduan të thonë që ne I kemi investuar këtu dhe I kemi vështirë të zhvendosim këto kapitale drejt sipërmarrjeve të reja në një televizion të ri, në një model televizioni të ri. Unë, për veten time, kam bindjen që brenda 10 vjetësh kjo punë do të ketë një kolaps total. Çdo të thotë shenjat e kolapsit janë të tilla që s'është një utopi kjo që unë po them, por shenjat e kolapsit janë që produkti televiziv sot dhe gazetaria sot televizive, meqenëse jemi këtu, ka një rënje në parametrat, një rënje apo një nivel relativisht të ulët. Pra, çfarë po them? Po them që po të shikojmë sjelljen e audiencave, audiencat deri në 35 vjet e kanë mbaruar punën me televizionin linear. Çdo thotë nuk e shohin fare? Shumë dobët. Dhe kanë kaluar tek e para, tek tërheqja e videove nga interneti, nga webi, kanë kaluar kohën që I kushtojnë televizioneve, ja kalojnë vozitjes nëpërmjet telefonave celular në rrjetet sociale, jo duke konsumuar imazhe, por duke konsumuar çate, duke bërë këto gjëra, dhe në një farë mënyre kanë një braktisje të informacionit dhe në qoftë se kjo vazhdon kështu, situata është shumë dramatike. Aq më shumë pastaj që unë vë në dyshim që modeli I financimit të mediave televizive shqiptare nga reklama do shkojë në një situatë, siç parashikohet në literaturë, që edhe duket matet në një situatë shumë të rëndë. Pse? Po na trëm kështu, profesor. Jo, ka një zgjidhje kjo. Se pa reklama besoj një media e ndershme ka të vështirë të mjetojë. Ka zgjidhje. Për mua modeli është crowdsourcing. Ne do kthehemi patjetër ose në një model që do subvencionohet, ose në një model që telespektatori do vëj dorën në xhep për të paguar për informacionin, ose nëpërmjet subvencioneve. Ky model sigurisht edhe nëpërmjet reklamave. Por reklama ju e dini se ç'po ndodh. Çmimi që paguan reklama zbret, hapësira për reklam dhe koha për reklam është bërë e pafundme, dhe në këto kushte tregu dihet që nëse oferta është e pafundme, çmimi I një reklame sigurisht bie, shkon drejt rënjes. Dhe meqense jam këtu, dua të marr atë që tha zoti Bolino. Jo, meqense jemi te reklama, meqense kemi një votues këtu dhe e di mirë këtë çështje. Pa diskutimi që reklama është një rënje drastike në Shqipëri, por jo vetëm në Shqipëri për fat të keq. Tregu I reklamash po bie në gjithë Europën e në gjithë botën. Dhe media kanë gjetur, ka kërkuar jashtë kjo rajoni, e ka kërkuar mjetet e financimi edhe nëpërmjet crowdfunding, pra kërkesa e mbështetjes nga publiku. Po premiks dhe kushti kryesor është besueshmëri. Pra një njeriu është gati për të paguar, një qytetar është gati për të ofruar një kontribut, për ta lexuar një reportazh, me kushte kjo reportazh është e besueshme. Tani unë nuk e besoj që gjej një qytetar I vetëm që është gati për të paguar nga xhepi
një kontribut për të financuar kjo sistemi mediatike. Po ka filluar, zoti Bonino, me abonimet. Ka filluar me abonimet. Abonimet në një... Ka filluar me kartat, me digitalin. Abonime digitalve janë paguar për të ndjekur ndeshje, jo për të dëgjuar edicioni lajmeve. Po pak nga pak. Dhe kjo është një formë e pay per view, pay TV, që është një formë e financimi për media, jo për informacioni. Informacioni tani financohet në forma zyrtare vete nga reklama ose nga shitje e gazeta. Dhe shitje janë në livelli minimale, dhe kjo tregon që njerëz nuk duhet ta blejnë gazeta, por e bukur që ka një gazeta Free Press në Tiranë, në Shqipëri, që mbetet atje stok, pse njerëzit nuk e duhen as falas informacion. Kjo është problem. Kjo tregon që nuk ka asnjë lloj besueshmëri ndaj prodhimi nga gazetari shqiptar. Kjo është problem. Absolutisht, zoti Bonino, jam dakord shumë, po ju kur thoni që ka 80 televizione e tërë me radhë, unë e shikoj këtë si një gjë negative, jo pozitive. Sepse mua më duket që edhe autoriteti i mediave audiovizive... Paradoksi është pluralizmi është një dëm. Jo, pluralizmi që çon në thërmimin e tregut në atë pikë ku asnjë operator nuk mundet dot të tërheqë në tregun e reklamës aq kapitale sa mund të mbahet në mënyrë cilësore, kjo shkatron çdo gjë. Unë di që ju e dini 1000 herë më mirë se sa unë, po unë di që në tregun europian ka vende ku për të dhënë një licencë televizive matet edhe se mos kjo licencë e re e thërmon më shumë tregun, që do të thotë thërmon atë që quhet tregun e reklamës dhe bën që nga ky thërmim të gjithë ta psojnë. Unë mendoj që kjo llogari nuk bëhet. Që do të thotë sa është kapitali që të shkojë për reklama, sa ka fuqi reklama të subvencionoj, po, aq licencë do jap. Nuk mund t'i shtoj unë pafund të. Më fal. Po, Gjergjit, së pari pyetja kryesore është media në krizë, sipas jush. Do të thënë, me sa e shoh unë këtë punë, e para është që është media që është kaput nga lexuesi dhe jo lexuesi nga media. Do të thotë që po. Lexuesi shqiptar ka pas konsumuar 100.000 gazeta në ditë në vitin 2000 për shembull. Këto gazeta nuk është se ishin profesionale, është e vërteta. Dhe nëse sot themi që është në krizë, do të themi që ka pas një kohë më të mirë, po sado që ta shohësh mbrapa nuk mund të shohësh që thua që kemi pas një media më profesionale më parë dhe po humbasim tash. Po thelbi është domethënë që ato 80 televizione që janë në hap vërdallë dhe ato pafundësia e medias që e kanë neverit lexuesin aq sa edhe gazeta falas nuk lexohet, është për shkak se në Shqipëri ka korrupsion politik dhe korrupsioni politik shumë shpesh gjen rrugët për të financuar median, jo se informon publikun, po se dizinformon publikun. Dhe në këtë pikë jemi në situatën, do të thënë që lexuesi nuk është budalla, e shef që ti në vitin 2000 e ke dizinformu, në vitin 2001 e ke dizinformu, ke pas zgjedhje. Me që e ke këtë bindje, ku e shikon, le të themi, që pushteti ose politika jep fonde medias, këtë po thua nëpërmjet e korrupton? Po. E keni qoftë edhe ju si agjenci, e keni të investiguar këtë apo e është pa me? Agjenci, domethënë po flas si gazetar, dhe perceptimi im është që një media që nuk ka aparat të pista edhe nuk ka të ardhurat të tjera do të dalin nga tregu. Fakti që nuk dalin nga tregu do të thotë që kanë të ardhura. Po. Që ose kanë të ardhura dhe neve nuk i dim, ose janë parat pistat. Ky është fakt. Dhe po të desha të them që ndryshe nga në përbot që shitja e gazetave ka ardhur paralelisht me rritjen e konsumit të internetit, këtu në Shqipëri ka ndodhur shumë më përpara. Domethënë neve vërtet Carlo ka hap Balkan Webin vitin 2000 për shembull, kur neve s'kishim akoma internet. Po fakti është që ne kemi filluar me pas celular në vitin 2010. Licenca e parë kombëtare për rrjetin 3G është dhënë në vitin 2011. Do të thënë, shitja e gazetave ka filluar rënje nga viti 2001. Arsyeja e rënjes nuk ka qenë shpërtimi i internetit, ka qenë që gazetat
vijuan në mënyrë konsistente të fynë lexuesin vazhdimisht. Pra dalin tek pikpyetja janë besueshme apo jo? Po nuk është që është lexuesi që ka filluar me përdor celularin papritas edhe ka hequr gazeta që ka e medias që ka bërë të largohet lexuesi. Dhe kjo puna e internetit nëpër botë është ka një tendencë të kundërt nëpër botë. Domethënë deri tash ka qenë që interneti ka shkatruar median konvencionale. Nga volumi i reklamave dhe nga volumi i shitjes, tash ka një kthim pras. Domethënë njerëzit do të kthehen prapë të lexojnë gazeta, do të kthehen prapë të lexojnë libra. Tregu i librit ishte shembulli më drastik. Për vite me radhë libri fizik ran shitje dhe libri elektronik. Njerëzit veç të lexoshin një libër, lexoshin budallëqe në Facebook televizor. Tash kemi 2 vjet, 3 vjet, që pak në tregjet avangardë, si thosh, Britania e Madhe dhe Amerikë, që njerëzit kanë filluar me heq dorë kjo punë. Do të kthehen te libri. Tashti Zoti Zeri, te ky moment jemi, as media në krizë. Kam luksin se po flas në fund dhe mund ta përzgjedh argumentin. Dhe në fakt do të thosha këtë gjë që kur flasim për krizën e medias, për cilën krizë flasim, duhet ta bëjmë qartë në fillim, sepse varet se si e shikojmë. Unë mendoj që një pjesë e medias në Shqipëri ka bërë përparime. Tashi, ne të 4 që jemi këtu për shembull, jemi produkt i kësaj gazetarie dhe ashtu si ne janë dhe disa të tjerë që si të thuar si komentator, si analist, e mbajnë unë për veten time, e mbaj veten si analist serioz. Në këtë kuptim them që media ndoshta nuk është në krizë në këtë, në cila pjesë e medias është në krizë. Dhe ashtu si kundër edhe Karloja, edhe unë botova diçka në lidhje me provokimin që bëri kryeministri. Pra në krizë, mendoj unë, është ajo pjesë e medias që përbën kuintesencën, është informacioni. Unë mendoj që kjo krizë, pra ne shqiptarët, vuajnë dhe nuk dim të rrëfejmë, nuk dim të tregojmë. Kultura e të treguarit e të rrëfyer. Pra unë e shikoj njerëz si problem kulturor, të trashëguar. Nuk e mësuam dot. Këtu kanë dështuar të gjithë, ka dështuar shkolla, do ju them për shkollën, për universitetin tim në Elbasan, që studentët që na vinë ne atje, vinë me mesatare 5, 6. Çfarë do t'i mësosh atij studenti? Ai nuk di të shkruaj, që sjell një ditë fletoret e provimit dhe fletoret se si shkruajnë studentët tanë, duhet ikësh natën nga ky vend. Mjafton ta lexoj gazetë ose faqe web për të kuptuar sa shkruan. Pra kështu vin, çfarë do t'i bësh për 3 vjet? Janë profesionistë. Çfarë do t'i bësh për 3 vjet? Pse? Sepse ne jemi një vend i vogël, se nganjëherë ne i marrim, ne diskutojmë sikur flasim në një vend si Gjermania apo si Italia, që është 70 milionë. Ne jemi 2 milionë e gjysmë. Mos harrojmë që 40.000 student, 40.000 nxënës të shkollave të mesme që mbarojnë këtu në Shqipëri, 7.000 ose 8.000 prej atyre ose 10.000 gjenë mundësitë që të studiojnë në shkollat e mira në Perëndim. Më falë, 8.000 të tjerë zgjedhin degët më të mira dhe ata që mbeten për t'u angazhuar me degë të tilla si letërsia me shkencat humane, për fatkeq janë ata nxënës ose ata studentë që kanë një inxhinieria pa ata shkën. Pra, do të thosha më falë. Analizojmë çështje. Që ta mbaroj, për mua është krizë, po jo, është krizë e shoqërisë në përgjithësi. Është modeli ynë. Dhe në këtë rast unë fajsoj dhe do të vazhdoj ta fajsoj më të madhe qeverinë. Pse? Qeveria ka një aset në dorë, që është televizioni publik shqiptar. Ne paguajmë të gjithë, miq i dashur, 1 miliard e 200 milion lek në vit për atë rangall, më falni për shprehjen, që e kemi këtu pranë. I cili që nga viti 1990, të gjitha qeverit e kanë mbajtur si hangar për të mbajtur aty në punë mira njerëz që nuk prodhojnë asgjë. Ai televizion atje, në bashkëpunim me universitetet tona, mund të kishte bërë gjëra të mrekullueshme dhe t'i furnizonte këto. Pra, në bashkëpunim me ne, në bashkëpunim dhe me profesionistët. Prit. Do t'i furnizonte dhe do të bënte. Një minutë. Ku dua të dal? Çfarë do të më pyes? Problemi është ky, tek kredibiliteti i medias, sigurisht një gabim, një lapsus, një i shkruar sigurisht që punën e kredibilitetit ta themi edhe atë anën tjetër, domethënë që kur bëhen sondazhet për të pyetur dhe pyeten njerëzit që kush është institucioni që beson më shumë, nuk thonë që besoj gjykatat, po thonë media. Thonë besoj media. NATO, ushtria, media dhe pastaj vin këto poshtë. Kështu që neve mund të kemi të gjitha vërejtjet për media, por duhet të kemi parasysh edhe këtë gjë tjetër, domethënë që kur vjen puna me pyet njerëzit se ka rënë në gjithë Evropën.
Po ka rënë për gjitha institucionet në tërësi. Po, jo, po mirë se flasim për median, po. Kur vjen puna me pyet publikun se kush mendoni se lufton më shumë korrupsionin, ai lufton qeveria apo lufton media, prapë thonë është media. Kush e ka bërë sondazhi, si është bërë sondazhi, nuk merret si dhënë kardinale kjo punë, por duhet me krahasu besueshmërinë e medias me besueshmërinë e institucioneve të tjera. Thonë nuk është që mund të thuash që shqiptarët kanë shumë besim te Elevia gjykatat edhe s'kan besim te media. Që ta përfundoj pak, më fal, që ta përfundoj këtë që do të thosha. Ne nisëm keq që në fillim. Un jam për atyre gazetarëve që jam angazhuar që në vitin 1990. Kam drejtuar për një vit edhe gazetën Zëri Rinis. Dhe kur e kujtoj se si e kam drejtuar atë gazetë një vit, më vjen të hiki me vrap për vetes time. Sa pa aftë kemi qenë pa ditur me gjitha. Dhe unis gabim që atëherë. Media këtu në Shqipëri u la në dorë të rrugës edhe të atyre që kishin para. Shteti hoqi dorë dhe ndërtoi për median, i la medias xhunglën. Dhe ne ashtu siç po ndërtojmë një kapitalizëm xhungël pa rregulla loje, dhe për këtë i referohen përsëri, si të thuash, të gjitha anëve të jetës së shoqërisë, ashtu edhe media. Dhe në media mbizotroi ose mbijetoi gjatë kohës që qeveriste njëra forcë politike, Berisha supozojmë nga 92-96 nuk u lejua televizioni privat. Mbajshe vetëm televizioni shtetëror. Pastaj u lejuan televizionet private dhe televizionet private gjetën mundësinë që gjetën modelin që mund të mbajshin në këmbë në qoftë se ndihmonin politikën. Filluan firma piramidale, mos i harrojmë të gjitha se jemi produkte asaj kohe. Dhe rezultati është ky, që ne kemi një model tash të deformuar, kemi një godinë kështu të tillë të deformuar, atipike, që nuk ka lidhje fare, jemi 2 as 3 milion banor dhe kemi televizione që për nga luksi mund t'ja kalojnë edhe stacioneve më të mira në Europë. Nga vinë, si mbahen dhe janë prapë fuqishme, ashtu si shumë kompani, bile do t'i referojnë për ta mbyllur, asaj dhe kriza jonë shfaqet këtu, vjen një televizion, një program satirik nga Italia, Lejene, dhe bën një reportazh në Bulqiz për fëmijët që mbledhin krom, që mbledhin gur atje. Dhe askush se ka bërë. Dhe në Shqipëri gara është se çfarë ka bërë, domethënë pse ka ikur Visha Jazi, pse ikur Visha Jazi, kush do ta gjej? Ndërkohë që askush nuk merr parasysh që s'ka asnjë komunikat zyrtare. Ndërkaq të gjithë shqiptarët e dinë se pse ka ikur. Njëri thotë se kanë qenë 2 femra, njëri thotë se kanë qenë 7 femra. Këtu dalin tani te lajmi bombastik, sepse jo, po kjo është kultura jonë, më kupton. Dakor, po ky është një mekanizëm dhe do doja të referohesh një pjesë ku shkruan Carlo Bolino pikërisht për besueshmërinë, nëse më lejon edhe regjia, të lexosh komentet e qytetarëve, thot Bolino, të zakonshëm për media sociale, për fat keq nuk duket se mediat tona gëzojnë besueshmëri dhe imazh të mirë. Me përjashtime të pakta, pjesa më e madhe e mediave, gazetar dhe botues, shihen si kazan dhe nga lexues dhe telespektator. Por në këtë rast i kujt është faji. Me thënë të drejtën, ne gazetarët jo gjithnjë sillemi në një mënyrë të tillë sa të meritojmë një respekt më të madh. Gjetja e fundit vetvrasëse e mediave janë tituj karrem me të cilat janë mbushur faqet në internet. Në qoftë se rregulli gazetarisë në gjithë botën është që lajmi duhet të përmbahet në titull, në Shqipëri edhe ky rregull, si shumë rregulla të tjera të gazetarisë profesioniste, është transformuar në krejtësisht të kundërtën e kësaj. Mos guxo të vesh lajmin në titull se askush nuk e lexon përmbajtjen. Nuk ka deklaratë politike që të mos shoqërohet me foljen plas ose shpërthen. Si alternativë ekziston vetëm rrëfen ose thumbon. Bolino, të mbetemi pak te ky moment. Ky është një fenomen që ju e vini re së fundmi apo ka ekzistuar? Dhe sa ndikon? Është një fenomen i lidhur me shpërtimin e media online. Unë jam në Shqipëri nga viti 92. Dhe jam dëshmitare e lindje e shtypi e pavarur, shtypi e lirë, shtypi privat. Unë e kujtoj që ka njohur disa janë këtu gazetarët të shkëlqyer, që nuk ishin çunat shqiptare, që nuk kishin asnjë lloj eksperiencë në gazetari, që unë e kam njohur në vitin 91, 92 pse vinte këtu si gazetare dhe unë nga Italia. Dhe tani ata janë rritur me mua me një huri të jashtëzakonshme për të mësuar si ishte gazetaria. Pra rregulla e gazetari që edhe tani në disa media zbatojnë që nga atëherë ishin shent. Tani ndodhet krejt e kundërt. Pra është një lufta të përditshme për të shpjeguar cilat janë rregulla bazilare të profesionit. Dhe më vjen keq edhe për profesor Fuga, universiteti nuk ka prodhuar në perceptimin tim një sasi e gazetaret cilësore.
vinë studentët nga universiteti këtu në redaksia dhe unë jam shumë gati normalisht për të e pranuar edhe në stafi dhe gjëra e parë që thanë sa është rroga. Pa e ditur fare çfarë dita bën. Dhe pas 3 ditë, 4 ditë, 5 ditë, jo, shumë e loqme këtu, ne po ikim. Pra, problemi me madh është për ta mbajtur njerën e punë, për ta mbajtur njerën me pasion, se gazetaria është pasion. Dhe nëpërmjet sakrifica, nëpërmjet përkushtimi, nëpërmjet kurioziteti, nëpërmjet edhe kultura, por jo vetëm nëpërmjet kultura, bëhet një gazetar dhe një gazetaria profesionale. Unë do ta kujtoj një gjë që do ta rilidhe me biseda dhe fjalimin e Gjergji. Unë jam plotësisht dakord që pjesa e media janë një pjesë e madhe e media kanë parate pista. Jo të gjitha naturisht, për mund të jemi generik. Por si është bërë dekriminalizimi e politika, si është bërë dekriminalizimi e drejtësia ose përpiqet ta bëhet, ka ardhur koha për të bërë dekriminalizimet e media. Ka ligjet në Shqipëri, më falni, që lejon institucioni shtetëror të verifikon burime financiare të media. Dhe është një detyrë të shtetit ta di kush dhe si financohet media në Shqipëri. Dhe unë mendoj që mjafton ta zbatojmë vetë këto rregulla bazilare që ka shteti në dorë dhe dalin shumë surpriza, unë besoj. Eksaktësisht këtë po dëshja të thoja, do të thonë që nëse ka para politike në media, nuk është faji i medias në vetvete, do të thonë, por është faji i korrupsionit politik të pandëshkuar. Nëse ka aparat pisa në media, nuk është se ka vetëm në media, i ke në të gjithë ekonominë. Do të thonë, mjafton të shohësh sasinë e sërmadhe të pallateve në Vlorë, ku nuk banon askush, edhe që pastaj dalin papritmas që janë trafikantë droge ose thonë ky vend ka një problem me krimin organizuar dhe me paratë e pisa, nëse nuk e lufton edhe me korrupsionin politik. Nëse nuk e lufton këtë, natyrisht do ketë as liri, as media, as gjykata, as gjë. Po thua ky fenomen para e pisë dhe media është pasojë. Është gjithandej, po thua dhe këtu media është pasojë. Dhe po ta shohim nëse është një gjë ta diskutosh median në vetë, është një gjë ta diskutosh si në kontekst të shoqërisë. Neve për shembull gazetarëve na thuhet që nuk kemi një sindikat për shembull. Po, a kanë profesionet e tjera? Jo, ka 5, 7, 8, nuk kemi një sindikat funksionale, që të mbroj drejtat e gazetarëve. Po, a ka sindikata në pjesën tjetër të shoqërisë? Jo, nuk ka. Nuk kemi të drejta punëtorësh në media. Gazetarët hiqen nga puna, merren në punë. Jo, nuk është e vërtetë. Punojnë 7 ditë në javë ose 6 ditë në javë. Kjo nuk është e vërtetë fare. Nuk është e vërtetë fare. Gazetarë që janë pushuar nga puna jashtë ligji, shkon në gjykatë dhe fiton me njerë 3 muaj, 4 muaj, një vit rroga, si në ndodhet në sektoret e tjera. Pra gazetarë janë të mbrojtur të pak nga këto pikpamja, nuk janë të mbrojtur si kategori. Dhe unë jam shumë... Dhe unë nuk jam dakord që të mbrohen si kategori, do të thonë. Unë mendoj që duhet ta mbrojë si kategori, se në Italia pavarësia e media, edhe në vende të tjera Europa, pavarësia e gazetarëve janë garantuar nga nisinë e vetë. Që është forca kryesore që zhmanget çdo presioni nga botuesi, pse edhe në Itali botuesi kërkon ta ndikon punën gazetare, edhe nga shteti, edhe nga politika. Dhe gazetarët në Itali janë super të mbrojtur. Ganisin nga ka di vete. Janë gazetarët në Itali, kam dëgjuar edhe shumë vrejtje për atë Alia dei giornalieri në Itali, dhe vrejtja e fundit ishte nga vetë OSBE-ja që thoshte që Italia do ta heqë licencën për gazetarë. Në Italia nuk ka një licencë gazetare, ka një urdhër të gazetarëve që është kushtet për të punuar si gazetar profesionist. Jo për të shkruar në një media. Një media mund të shkruajë çdo qytetar. Në përgjithësi nuk jam dakord me. Si gazetar profesionist, kjo është në fakt urdhra gazetare është ndërtuar në koha e Mussolinit. Është trashëguar si formula. Edhe Mussolini nuk ka qenë demokrat. Por në Italia, unë jam italiane, ka punuar në Itali shumë vite, nuk mund ta krahasohet fuqia që ka botuesi ndaj gazetare me anarqia që ekziston në Shqipëri ndaj gazetarëve. Italia është një vend, domethënë që në indeksin e Freedom House është një vend me media pjesërisht të lirë. Domethënë shumë vende më para se Shqipëria, por është në të njëjtën kategori. Po ne media pjesërisht të lirë. Okej, profesor Fuga, tani është krahasohemi se është G7 një vendet më të industrializuara. Dy momente
besoj nëse dëshon të japësh edhe një përgjigje për nivelin e studentëve që dalin Jo. nga nuk do. Okej. Ja përgjigja e ti. Çfarë t'japun? Dakor, të falenderoj për këtë. Mund të vazhdoj unë? Po. Jo, unë jap drejt zotit Bolino që ne mund të bëjmë shumë më mirë për cilësi më të lartë, po nuk dua të zhvendos bisedën tash nga media tek arsimi. Flasim. Është një tjetër gjë. Të lutem. Pyetja unë e kisha për lajmin. Diçka për të shtuar për atë, po ju dëgjoj juve. Për lajmin bombastik. Pse mediat tentojnë që të vënë në titull një lajm që nuk është në përmbajtje? Miku im është thjesht fare, është ka drejt zoti Bolino. Në momentin kur një media politike e informimit kombëtar, të lajmit politik kombëtar, vjen qeshori, koriku, gushti, shtatori, s'ka lajm politik. Sepse parlamenti është pushim, qeveria është pushim, opozita është në plazh, etj. Me çfarë të mbushin? Dhe unë kam konstatuar këtë që thotë zoti Bolino, dhe di edhe teorikisht kjo, që unë do ta mbush me një skandal që se kam. Do ta dramatizoj atë që quhet banale për ta kthyer dhe për ta bërë dramatike, tragjike. Dhe këtu ka dy mënyra, o dështoj densitetin e sharjeve, o dështoj erosin. Unë studimet e mia kam vërejtur që çdo gjë që ikën nga politika shkon drejt erosit. Unë jashtë studimeve mund të them që sa më shumë ulet liria, aq më shumë rriten këto lajmet porno. Tani, po, sigurisht, por dhe kjo që thotë zoti Bolino, në stinën e verës, është shumë e dukshme. Shtohen në mediat në web, shtohen videot erotike, shtohet këshilltarja, psikologja e gazetës Sun, e cila trajton çështje të incestit, pedofilis, e të tjera. Histori trilluara që s'janë asnjë vërtet. Dhe gazetat mbahen me klikime, por nuk dihet se klikimet ku shkojnë. Shkojnë te artikujt, te editorialet, tek analizat, por shkojnë te këto videot. Dhe unë kam qenë kundër dhe renditjes me klikime, se klikimet duhen sa sekonda janë, sa minuta janë, ku shkojnë, a qëndrojnë për ta lexuar tërë. Janë historirat të tjera këto nga pikpamje metodologjike. Por kjo është një çështje tjetër. Pra ka të drejtë zoti Bolino, bile çfarë ka? Ka një gjë që titulli bombastik i një medie shtyn mediat e tjera që ta shtojnë akoma më tepër titullin bombastik. Dhe këto në një garë caktuar ti ndodhesh në një situatë ku çdo gjë ka plasur, po plas. Po nuk rrezikon kredibilitetin e medias kjo gjë? Tani, media. Këtu është pyetja. Ose risku. Këtu kam një diferencë unë me kolegët, që jo në përmbajtje, po në analizën që po bëjmë. Unë jam shumë dakord, ka korrupsion, ka këtë, ka atë. E çfarë del? Këto i kemi thënë tërkohën. Unë për veten time, edhe ndofta me vjetërsinë, edhe me momentet që njeriu shikon që në fund do një zgjidhje. Unë për veten time kam hequr dorë nga analizat që japin një tablo shumë të saktë, po që s'më çon rrezikundi më. Dhe kam filluar me dëshirën time që të shikoj që po mirë, kjo gjendje që është ku do shkoj. Po ja shteti ta luftoj, po si lufton pra shteti? Pse, ç'do bëj shteti? Nëse politikani është ai që interesohet për ta mbajtur median në kontroll, si do mundet ky politikan të pastrojë sistemin? Kemi një 30 vjet që nuk ndodh kjo. Nuk ndodh. A do ndodhi, as do ndodhi, unë jam dakord që mund ndodhi. Dakord. Po. Çfarë do të ndodhi? Unë i besoj më tepër një analizë strukturaliste, që do të thotë, pasi jam dhe pak neo-hegelian, zoti Bolino. Çfarë vëre unë nga studimet? Unë vëre nga studimet që ky sistem media e ka përjashtuar audiencën dhe e bën audiencën mos e dëgjojë më. Këtu vjem te besueshmëria. Dhe jam shumë dakord. Çdo të thotë kjo. Kjo do të thotë që po vazhdojmë me këto ritme, edhe ato që thotë zoti Erebara, që tha se dikur është ka qenë kjo gjendje. Tani jemi në një gjendje katastrofike nga pikpamja e tërheqjes së audiencave, por ka një diferencë këtu sepse në vitet 90, 95 etj, media ka qenë jo profesionale, por ka qenë media angazhuar. Ka qenë media angazhuar. Tashti angazhimi mbaroi, kjo media nuk kalon dot një tipologji tjetër që është media e dëshmisë, media e investigimit, media e watchdogut. Këto të treja si bën. Dhe sot angazhim s'ka, këto të treja funksione si bën, është bllokuar. Po pse si bën?
Po që t'i bëj këto të treja, kërkohen disa kushte. Por, këtu, që të mos vi tek analiza politike, se mos marrë kohën kolegëve, mirë, e shikojmë të. Formimi gazetare, kushti i parë. E shikojmë. Unë ka nevojë për gazetare, që di ta bëj gazetare për ta bërë investigimin. Mund ta bëj gazetari një student që nuk di ta logjikon një fjali. Formimi. Zoti Bernino, unë jam dakord me këtë, por edhe student të shkëlqyer ka aq sa të mbushi median. Ti vim kësaj gjë, jam dakord, që ka probleme, nuk është se s'ka probleme, por çfarë të bëjë dhe një gazetar i shkëlqyer që është dhe ka frikë të kritikojë? Dhe çfarë bën emisione televizive të opinionit, që është niveli më i ulët i gazetarisë të një opinioni të deklamimit. Ky tha kështu, ai tha ashtu. Asnjë nga gazetarët që ishte me zotin kryeministër atje nuk guxoi të thoshte zoti Rama mos më fyej. Kaq, ata studentët dinë. E dini ju pse nuk thanë? Se kanë frikën nga pronarët. Ti jeni i sigurt për këtë? Nga disa pronarë, jo nga të gjithë. Normal, po kjo është e vërtetë. Pse gazetarët nuk janë mbrojtur. Mbaroj puna. Tani, nëse më lejoni mua ta mbaroj idenë time për këtë dhe që mos marr. Domethënë, për mua ka një gjë. Ne vim ciklin vicioz. Politikani nuk pastron sistemin, po që të pastroj sistemin duhet që media ta vëj përpara përgjegjësisë dhe të bëjë atë që quhet gazetari të përgjegjshme. Nuk e bën. Dhe nuk e bën sepse kjo media është e varur nga politikani. Politikani nuk e bën sepse media nuk ja e kritikon, ne kështu nuk shkojmë as sekundi. Çfarë do ndodhi për mua? Mund të jemi gabuar. Do të ndodhi që në një moment të caktuar, kështu siç po shkon, media shqiptare dhe biznesmenët shqiptar dhe supermarketit shqiptar po shkojnë drejt vetvrasjes. Do të vinë operatorët global në web dhe do bëjnë dhe lajmi në Shqipëri, dhe serialet në Shqipëri në Shqip me aktor shqiptar, dhe do të japin emisione të stokut. Kush nga mediat shqiptare prodhon stokun? Kush e prodhon? Me $9.9 në muaj abonim. Dhe çfarë do ndodhi? Do ndodhi ajo që quhet cord cutting. Do ju them, faleminderit, nuk e dua abonimin tuaj. Nuk e dua as atë, me $9.9 marr gjithë botën te Netflixi. Marr filma, marr seriale të HBO-ja, të Amazoni, të Google-i. Jemi ca dekada larg. Jo, do vi shumë shpejt. Ka ardhur në Rumani miku im, ka ardhur në Bullgari miku im. Do vi këtu shumë shpejt. Unë nis nga numri i shqiptarëve që kanë karta krediti me akses internet, që është akoma 30.000. Mirë, po është një çështje tjetër. Mirë, do vi për 10 vjet, Për 10 vjet, çfarë janë 10 vjet në jetën e informacionit të kombit? Asgjë. Problemi është këtu, që ta mbaroj këtë ide dhe mos marr fjalën. Unë shikoj në shtypin e shkruar modeli biznesit të dështuar. Pse? Çfarë bëjnë ata? Ata marrin shkrimet, editorialet, analizat apo opinionet në letër dhe i përplasin faqen web. Janë ata që shkatrojnë biznesin e tyre në letër, sepse do shkoj unë ta blej gazetën kur unë lexoj këtu. Është e mbaruar kjo. Dhe sot mendimi më i përparuar ekonomik për median e shkruar dhe raportin që ka me webin, këtë e konsideron vetvrasje. Është njësoj sikur një media e relind dhe media e vjetër kërkon që stilin e gazetarisë, metodat e gazetarisë, gazetarinë e vjetër ta fusi tek media e re. Është njësoj sikur të futësh në televizion gazetarinë e radios. Këtë po bëjmë ne. Po fusim në web gazetarinë e letrës. Është vetvrasje miku im, është vetvrasje. Jo, thonë Bolino se do vite zoti Bolino. Gazetën e kalon në web, kështu që për mendimin tim, më fal zoti Bolino, e mbarova dhe modeli i biznesit të operatorëve televiziv është i dështuar, është vetvrasje. Çfarë po bëjnë? Duhet prodhuar përmbajtje televizive e cila tjetë jo lineare, e segmentuar, e tërheqshme, modelin e tërhequr nga audiencat dhe e pagushme nga audiencat. Po se erdhi këtu,
Mbaroi puna. Ke diçka për këtë çështje? Gazetat që në web si do kalojnë publicitet? Unë personalisht nuk jam dakord që web është kërcënimi për gazeta. Jo, nuk thash atë. Ato njëre që lexon print, është një mosha, është një gjenerata që është shumë larg nga njëre që lexon webi. Jam dakord që jo gjithë materiali që është prodhuar për gazeta përputet me logjika e një web dhe anasjeltas. Por kriza kryesore është në content. Pra, ato që gazetari arrit ta prodhon për ta tërhequr, për të arritur audiencën dhe për të tërhequr lexuesin. Dhe baza për të cilën një njeriu afrohet në një media është për ta zbuluar diçka ose për të kuptuar diçka. Modeli i gazetave në print ka dështuar dhe po dështohet në shumë vende edhe europiane, jo vetëm në Shqipëri, pse nuk kanë arritur ta konceptohet një media të shkëputur nga lajmi i ditës. Është e paimagjinueshme që një media në print rishitet 24 orë vonesë, të njëjta lajme që njerëzit kanë dëgjuar në web, në celular, në smartphone. Nga këto pikpamja unë jam dakord, por problemi që te media në përgjithësi nuk është lidhur me krizat e print. Se gazeta tani janë për fat i keq, se unë kam një historia personale në gazeta, për fat i keq është aspekti periferike në botë e informacioni. Pjesë e madhe e kanë televisione dhe web. Gazeta është për një elit ose për një mosha pensionisteve që për fatimisht vazhdojnë të lexojnë gazeta. Unë mendoj që kriza është në profesionin tonë, lidhur me formimi dhe nga një pritje e pranimi një farë varësi nga politika. Profesioni gazetare është komplet të shkëputur nga profesioni politikan. Unë personalisht mendoj që nëse kryeministri na cilëson si kazan, ne duhet ta vazhdojmë ta punojmë për të treguar që nuk kemi kazan dhe në rastin e mirë ne mund ta injorojmë totalisht. Unë personalisht jam shumë i lumtur me këtë nafkën. Unë personalisht nuk mund ta mbaj një mikrofon përpara një kryeministri që ma shan, unë po të riqe mikrofonin dhe largoj. Kjo e ka ndodhur në shumë vendet europiane, për fat i keq akoma në Shqipëri nuk ndodhet për arsye që ju keni argumentuar se gazetaret janë shumë dobet. Megjithatë, sot kryeministri ka vazhduar akoma më tej atë çfarë bëri herën e parë, por pas publicitetit do të dëgjoni se çfarë ka thënë sot kryeministri për gazetarët. Pas pak.